Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmen Bardhi përmes një shkresë zyrtare kërkoi informacion nga Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare për udhëtimet me charter të kryeministrit Edi Rama. Bardhi kërkon t'i vendoset në dispozicion edhe një kopje marrëveshjes që qeveria shqiptare ka nënshkruar me Air Albania. Në letrën drejtuar Drejtorisë së Shërbimeve Qeveritare kërkohet lista e plotë e udhëtimeve jashtë vendit të kryeministrit Edi Rama nga data 15 shtatore vitit 2013 deri më datë 1 mars 2024-s, kostoja për secilin prej këtyre udhëtimeve dhe kostoja totale e udhëtimeve për po të njëjtën periudhë si dhe marrëveshja e nënshkruar me shoqërinë Air Albania dhe lista e plotë të udhëtimeve të kryera në kuadër të kësaj marrëveshje dhe kostot e tyre. Kërkesa është bërë referuar ligjit për statusin e deputetit sipas të cilit institucionet kanë detyrim ligjor që të informojnë deputetet për të dhënat e kërkuara brenda 15 ditësh. Opozita më herët ka hedhur akuza publikisht se vetëm për 137 fluturime me charter, kryeministri ka shpenzuar rreth 22 milion euro.